Belinda Balluku, karriera politike nga viti 2004 deri më sot përballë drejtësisë. Belinda Balluku, numri 2 i qeverisë së mandatit 4 Partisë Socialiste, e cila karrierën e saj politike nisi në vitin 2004. Aso kohë zonja Balluku ju bashkua stafit të Bashkisë së Tiranës në drejtimin e Edi Ramës si kryebashkiak. Balluku fillimisht punoi si këshilltare për marrëdhëniet me publikun dhe më vonë si drejtoreshe e kabinetit të kryetarit të bashkisë. Prej vitit 2006, Balluku ka qenë zyrtarisht pjesë e Partisë Socialiste. Belinda Balluku ka marrë pjesë në shtabet elektorale ku ka organizuar evente të rëndësishme politike dhe ka drejtuar kabinetin e kryetarit gjatë periudhës janar 2011-2012. Nga shtatori i vitit 2013 në vazhdim, Balluku ju besuaj një tjetër detyrë rëndësishme pozicioni drejtorit përgjithshëm Alp Control SHA, fill pasi Rama kishte fituar mandatin e parë si kryeministër. Në fillim të vitit 2019, karriera politike e Belinda Ballukut po merrte një hovë të rëndësishëm. Në 17 janar, Rama e futi Ballukun në ekzekutiv duke emëruar ministre të infrastrukturës dhe energjisë, edhe pse nuk kishte mandatet fituar deputeti. Këtë post Balluku e ka mbajtur për 7 vite, derisa GKK kërkoi pezullim nga detyrat të zonjës Balluku. Në korrik të vitit 2022, Balluku do të merrte një tjetër detyrë akoma më të rëndësishme në karrierën e saj politike. Edi Rama në mandatin e tretë e bëri Ballukun krahun e djathtë të qeverisë së tij, duke emëruar atë si zëvendës kryeministre. Në fushatën e vitit 2025, Balluku ishte drejtuese e qarkut Fierit, ku Partia Socialiste siguroi një rezultat rekord prej 12 mandate, duke i rrëmbyer Partisë Demokratike një mandat nga lista e mbyllur. Sot Balluku mban vetëm mandatin e deputetes, fituar fillimisht në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021, më pas mandatin e dytë të zgjedhjeve të 14 maj 2025. GKK ka pezulluar nga çdo detyrë në ekzekutiv të zonjës Balluku gjatë një vendimi të marrë në 20 nëntor 2025. Afro një muaj më vonë, pasi Rama nuk zbatoi masën e pezullimit, SPAK ju drejtua kuvendit për heqjen e imunitetit. Përtej vendimit që do të marrë këshilli mandateve për këtë kërkesë të SPAK, gjykata kushtetuese këtë të premte të 6 shkurtit 2026 nuk arriti të votojë në unanimitet kërkesën e kryeministrit për rrëzimin e vendimit të GKK.